Për të krasin që i knaqën me tyrat e pishë një zgërmis dur se si vjetë? Jo, aspak. Jo, aspak. A mundet me pas ma shumë vitin e arshëm? Mundet gjithse si duhet... A ka qenë më pak se vitin e kalum tyrat? Jo. Nuk kanë qenë? Jo, kur shkojmë në korelacion me numërën e vizitorve edhe me tyrat është dikun 60% më lartë. Sepse ka pas numër ma tullë të vizitorve, mirë po tyrat kanë qenë ma... Po sepse qërimet kanë qenë? Gjithse si edhe kualiteti që është ofru edhe shumë... A shodra vitin arshëm 6 euro, 8 euro? Jo, njëjtë, ka me qenë, dhe më dhonë 4 euro, si pas gjitha gjitha, 6 euro, 6 euro. Ujën? Ujën. Ka me bëtë dorë, staman, deti? Jo, jo, kemi nënshkru me një fabrikë të kripës, dhe një... Së po e marën seriosisht të tarë. Ta bëjmë ujën sa më të njerë. Një pjesë qakaj. Kjo këtë duke u bazu në strukturën e studijës është fundi vitë. Po, po, festive, ta bëjmë pak relaksuqe. Për ndryshë e Sokoli nuk ish ardhë me gitarë, po me blokadë në dorë. Njora me kosë. Zodra Mulli, një kong të lutëm matë mirën që të bjen me endë, edhe po e përmbyllim.